Ditën e sotme në lagje numër 13 në zonën e njohur si plazhi u shem një pallat i cili kishte pasur dëme nga tërmeti 26 nëntori 2019 bazuar në akt ekspertizën e Institutit të ndërtimit. Shpërthimi i kontrolluar i ndërtesës 64-she u realizua në orën 14. Godina, e cila ndodhi në zonën e plazhit në Durrës, ishte rrethuar më herët me shiritat e sigurisë, ndërsa ishin vendosur në të rreth 4 kg eksploziv. Po kështu, edhe një sasi e konsiderueshme të thasësh me rër për të frenuar forcën e shpërthimit dhe dëmtimin e godinave rreth e qarkësaj. Banorët e zonës ishin larguar më herët nga banesat, ndërsa rrethimi kanë qenë të pranishme pas shpërthimit për minutat e tëra.